Sot, me 20 qershor 2025, sot, ah, nesër e ka përvjetorin, drita jonë, lulja jonë, po unë sot mrrina me agjendat e rona e të shtira, mu përul para dritës tonë Avni Zharku, me 21 një qershor 2010. Ah, lavdi drita jonë Avni Zharku, lavdi lulja jonë, Perënia ju shpërbleft. E, more zot, po kush ishin ata njerëz që ta morën shpirtin, kush ishin aja fara e flliqt, e, more zot, të kofsha fal, lavdi drita jonë, e, more Avni, lavdi, lavdi për jetë. E, edhe kqyri këto e qiellin e Grykës Kaçanikut, të në kompleksin e dëshmorëve, kompleksin e veteranëve, ku pushojnë eshtnat e luleve tona, Avnijës, ë, kushërive të mive, e krejt lulës Kaçanikut, dritës Kaçanikut, lavdi për jetë e mat, gjithë veteranëve, dritave tona, po, lavdi për jetë e mat, Perëni shpërblemi, e o moj tokë pellore, me gjak shtrejt kena fitu, o, tash na jetomi, të lirë, lavdi Avni Zharku, lavdi drita jonë, Perënia ju shpërbleft, Perënia s'kofshin falë, lavdi. Nderim të lartë familjes Zharku, Grykës Kaçanikut, i dëshiroj familjes shëndet e jetë lumtur, lavdi dritës tonë, lavdi për jetë e mot, lavdi.